Një aksident I 4 fisht u regjistrua mëngjesin e sotëm në aksin rrugor Maqellar Peshkopi. 4 automjetër u përplasën me njëra tjetrën në fshatin Grev. Si pasojë e përplasjes u plagosën 6 persona të cilët u dërguan për mjekim në Spitalin Rajonal të Dibrës. Bluzat e bardha të këtij spitali bën të ditur se të plagosurit janë në jashtë rrezikut për jetën. Policia mbërriti menjëherë në vendin e ngjarjes dhe nisi hetimit për zbardhjen e shkaqeve të vërteta të aksidentit. Paraprakisht dyshohet që shkaki I përplasjes së 4 fisht të jetë bërë shpejtësia e lartë dhe lagështia në rrugë. Segmenti rrugor në fshatin Grev ka qenë vazhdimisht burim aksidenti për shkak të rrugës së drejtë dhe shpejtësisë së lartë me të cilën lëvizin automjetet, ndërsa banorët vazhdimisht kanë kërkuar vendosjen e policës së asfaltit për të ngadalësuar shpejtësinë e automjeteve.